Police, një polis shqiptarë me banim në një orë, ka hedhur në gjyqë shtetin pasi e pushuan nga puna për shkak të besimit të tij fetar. Maria Kola që jetonte ëndër në Amerikanë, pasi ndoqi kolegjin në Itali emigroi në SHPA në moshën 22 vjeçare, ai u bashkua departamentit të policisë së New Yorkut në moshën 33 vjeçare. Ai dhe gruaja e tij kanë shtëpinë e tyre në periferinë e New Yorkut, por ëndra mori fund kur aty u mohua një përjashtim nga vaksinimi i detyrueshëm për Covidin. Kola i përket kishës adventiste të ditës së shtatë, feja e tij ndalon atë të, të punojë në sabatin biblik. Pra të shtunën që, është e premtja në perëndim të diellit deri të shtunën në perëndim të diellit. Që në fillim policia në New York u paranoi detyrimin e tij fetar dhe shqiptari i jashtë përbleu, ku la punoi se si polic tranziti në Manhattan për 4 vjetë e gjysëm duke filluar nga viti 18 dhe ishte polici i muajit në qershor të 21-shit. Pasi ka jetuar në Shqipëri, Itali dhe Shtetet e Bashkuara, ku flet rreth të rregju, ai ishte certifikuar nga policia e New Yorkut në gjuhën shqipe dhe italiane, cilën departamenti i përdorën në favor të tij. Gjatë trazirave në verë në vitit 2020, të gjithë oficerët u kërkuat punonin 7 ditë në javë, por kolegu e tij shefit të, të tij se nuk kishte në gjendje ta bënte këtë gjë. Kolegu i tha dhe Epoch Times se i tha të okay, të ti un vendosa perëndin të parë në punë vjen e dyta. E kërkesa sërish u plotsua në mars të 20-s, kolegu infektua me Covid dhe ishte pa punë për 3 javë. Gjatë asaj periudhe, a i i cili është gjithashtu vegetarian përdori ilaqe naturali që përfshin dusht të nëzet dhe të ftot dhe ngrënje të hurdhave, kur vaksinimi kundër Covidit u bëjt dhe të rushëm, nuk parnoj ta abënde. Unë besoj në Zotë dhe kam besin të Zotë, Pse duhet vendosë dhe qka në trupin tin që nuk e besoj, tha i kështu u përshua nga puna më 7 më të qëshorë, dhe ngriti një patimi njërë më pas, kona nuk e ka i nëse do tjetë fitimtarë, kur të ketë ditën e ti në gjyqë, është në torën e sistem drejtësis, është në torën e sotit, tha aji.